Mirë se po takohemi sërish në Nxënës të Dashur. Jemi bashkë me mua mësuesën Adi Fete dhe do të mbajmë orën e gjuhës Shqipe. Sot do të ushtrojmë me shkronjën e mësuar. Faktikisht do të ushtrojmë pra nga abetarja punës, faqe 42. Nxënës të Dashur, sot si që thash do të ushtrojmë me shkronjën që kemi mësuar së fundmi. Andaj, unë po ju pys juve se cila është shkronja e fundit të cilën e kemi mësuar. Ju kujtohet? Pikërisht pra shkronja të cilën e kemi mësuar është shkronja R e madhe e shtypit, R e vogël e shtypit. Po ashtu, ne këtë shkronje kemi mësuar edhe si shkronjë të dorës. Unë po shpresoj që ju tani më e keni përvetësuar dhe nuk keni pasur vështirësi për të shkruar fjalë me shkronjën që kemi mësuar. Kemi përmendur fjalë të ndryshme, kemi shfaqur figura të ndryshme dhe tani po e rikujtojmë pak nga orët e kaluara. Kemi përmendur rrotën dhe po ashtu kemi ndarë në rrokje. Rrota. Kemi përmendur rrushin dhe kemi parë se si shkruhet fjala rrushi dhe si e ndajmë në rrokje. Rrushi. Sigurisht se ju keni ushtruar shqiptimin e kësaj shkronje dhe keni gjetur dhe shumë fjalë të tjera që fillojnë ose mbajnë shkronjën që kemi mësuar. Andaj, tani radhasht të ushtrojmë në abetaren e punës, që shpresoj ju tani më veç i keni hapur, tek shkronja R, po e sheni në gjethë atje, e kemi të shkruar edhe në form të shtypit, dhe po ashtu si shkronjë dore. I kemi drejt këndëshat të zbrazët, dhe modelin është dhe në fillim, duke shkruar me shkronja të shtypit fillimisht. Pra, në drejt këndëshat e zbrazët, në abetarët e punës, do të plëtsojmë me shkronjën R e madhe e shtypit, R e vogël e shtypit. Do të vazhdoni të plëtsoni hapsirat me radhë me shkronjën që kemi mësuar. Poshtë shkronjës që sa po e plëtsuam, kemi të shkruara me shkronja të mëdha rrokjet. Cilat janë ato? Ra, ri, re, ru dhe ro. Por janë të shkruara me shkronja të mëdha të shtypit dhe nga ne po kërkohet të shkruajmë me çfarë shkronjash? Me shkronja të vogla të shtypit. Fillimisht po e shohim të shkruar rrokjen ra, dhe ne do të vazhdojmë me rrokjet e radhës. Ri, re, ru, dhe rrokja e fundit ro. Po shpresoj që dhe ju tani më i plotësuat, dhe vazhdojmë të analizojmë figurat për të parë se cilat shkronja po mungojnë në mënyrë që ta formojmë emrin përkatës me figurën që po shohim. Figura e parë është rrushi. Mungon shkronja e parë dhe pra ajo është shkronja R. Sa po e kemi shkruar, e lexojmë fjalën e formuar, rrushi. Më pas po shohim rrethin. Edhe te kjo fjalë duhet të shkruajmë shkronjën e munguar
në mënyrë që ta formojnë fjalën, sepse kemi vetëm disa shkronja. Mungon shkronja. Shkronja r, dhe sa po e kemi shkruar, formuam fjalën përkatëse me figurën. E lexojmë rrethi. Mandej, po shohim figurën e rrotës. Edhe aty pra duhet të plotësoj me shkronjën që mungon. Cila shkronjë po mungon e gjetët ju? Sigurisht se ju tani më edhe e keni shkruar. E shkronja e cila po mungon është shkronja r. Sa po e kemi shkruar? E lexojmë fjalën e formuar. Rrota. Vazhdojmë me kërkesën e radhës. Plotëso fjalët. I kemi disa rrokje në realitet dhe ato do të shkruajmë pranë tyre rrokjet e duhura në mënyrë që të formojmë fjalët të kuptueshme. E kemi fjalën e parë për të formuar. E fillimisht është e shkruar rrokja, ra. Çfarë mendoni, cilën rrokje duhet ta shkruajmë aty? Rapi. Formuam fjalën rapi. Më pas, ro ta. E sa po kemi shkruar rrokjen ta, formuam fjalën pra rrota. Mandej, rro, cilën rrokje mund ta shkruajmë aty tani që të formojmë fjalë? Rrokjen. Ba, formuam fjalën rroba. Mandej, është e shkruar rru. Fe, formuam fjalën rrufe. Tani, kemi të shkruar rrokjen ko, ko, kra, rru, shi, ri, pi. Mandej, tani kemi rrokjet e fundit dhe po ramungojnë rrokjet e para. E kemi rrokjen shi, dhe sa po ta shkruajmë rrokjen e duhur, do të formojmë fjalë të kuptueshme. Rru, shi. Ra, pi. Rru, fi. Rro, ta. Ra, pi. Mandi, korrik, rroba. Pra, plotësuam rrokjet dhe formuam fjalët të kuptueshme. Tani, ndë nëse dashur, do t'i paraqes disa fjalë të cilat nuk i keni në abetaret e punës, por do t'u shtrojmë, ju inkurajoj për vëmendje dhe do t'më ndihmoni që t'i ndajmë në rrokje fjalët të cilat po i shihni në ekran. Fjala e parë është rrufi. Mund të më ndihmoni ju që ta ndajmë në rrokje këtë fjalë? Rrufi. Po pra, ka dy rrokje fjala rrufi. Mandej. Rrushi. Edhe kjo fjalë ka dy rrokje. Dhe si që po e shohim, shkronjën që kemi mësuar e kemi të parën të këto dy fjalë. Më pas, është e shkruar fjala e rësirë. Si e ndajmë në rrokje këtë fjalë? E rë si rë. Ja si duket, e rë si rë, pra fjala e rësirë.
ka 4 rrokje. Mandej është shkruar harruan. Dhe ndajmë në rrokje fjalën harruan. Shohim që janë 3 rrokje te kjo fjalë. Ha, rru, an. Vazhdojmë me fjalët e radhës. E lexojmë fjalën. E lexojmë së bashku. Korriku. Si duhet ta ndajmë në rrokje këtë fjalë? Provoni dhe ju. Korriku. Pra, kemi 3 rrokje të kësaj fjale. Mandej është fjala rritem. Si duhet ta ndajmë në rrokje fjalën rritem? Provojmë. Rritem. Vazhdojmë me fjalën e radhës. Arritëm. Si duhet të ndahet në rrokje fjala arritëm? E shohim. Ju po shpresoj që veç e keni ndarë. Arritëm. Pra ka 3 rrokje fjala arritëm. Dhe fjala e fundit është rrota. Sa rrokje pas ka fjala rrota? Rrota. Pra kjo fjalë ka 2 rrokje. Me rrokjet po shpresoj që ju do të ushtroni edhe me fjalë të tjera. E ne do të vazhdojmë të zgjedhim edhe kërkesën e radhës tek abetarja e punës. Kërkesa është plotëso fjalët në fjali. Po e shohim në figurë, është një fermer i cili ka korë barin si duke dhe është duke e bartur. Në ngjyrë të kaltërt ne kemi të shkruara disa fjalë të cilat do t'i vendosim tek hapësira, tek vijat ku i kemi dhe të krijojmë fjali. Fillon do të thotë me fjalën fermeri. Po çfarë bën fermeri? E gjetët ju? Do të thotë nga fjalët me ngjyrë të kaltër do t'i marrim dhe t'i vendosim në mënyrë që të krijojmë fjali. Fermeri korr barin. Po pra, e formuam fjalin fermeri korr barin. Mandej, ai, çfarë bën ai? Ai punon me çfarë punon? Ai punon me karrocë, pra. I formuam 2 fjali me fjalët që i kishim në përdorim. Vazhdojmë të formojmë fjalit e radhës. Në ngjyrë të kaltërt kemi të shkruar rrush dhe kokra rrushi. Po e shohim figurën e një vajze. Fjalia është filluar me emrin e vajzës, pra Blerta, ha. Çfarë ha Blerta? Blerta ha rrush. Pema ka, çfarë ka Pema? Pema ka kokra rrushi. Të nëstë të dashur, unë besoj që ju i keni plotësuar dhe i keni formuar fjalit me fjalet të cilat i kishim për t'i përdorur. Në pjesën e poshtme të abetarës së punës, i kemi të shkruara me shkronja dore shembujt, ku dhe ju do të vazhdoni të shkruani si pas modelit e dhënë. Fillimisht, keni të shkruara shkronjën e vogël të dorës, shkronjën rëpra, duke vazhduar mandej me fjalën kokra rrushi. Më pas, kemi të shkruar shkronjën R të madhe të dorës, ku ju do të vazhdoni të plotësoni hapësiren me këtë shkronjë. Dhe krejt në fund është të shkruar një fjali. Blerta po ha rrush.
Pra, sa po ti plotësoni këto, në fletorët e juaja, në zënës të dashur, ju mund të shkruani me shkronjat e dorës fjalit të cilat i krijua më lartë në abetaren e punës. Cilat ishin ato? Pra, fermeri, kor, barin. Ishte fjalia e parë që kemi formuar. Mandej, ai punon me karrocë. Është fjalia e radhës. Vazhdojmë me fjalin tjetër. Blerta ha rosh. Dhe fjalia e fundit. Pema ka kokra rushi. Fjalit të cilat po i shihni dhe ju i keni në abetaret e punës, ju inkurajoj që të vazhdoni e t'i shkruani me shkronja të dorës në fletore. Nxënës të dashur, sot pra ushtruam me shkronjën të cilën e kemi mësuar dhe sigurisht e kemi përdorur dhe shkronjat të cilat i kemi mësuar më parë. Unë shpresoj që ju do t'i realizoni detyrat dhe deri në orën e ardhshme, miru takofshim.